vazhdon zemra e një flokut tjetë e re në dy gjallë, në dashuri, në dënjo edhe shpresë, në thonë shpresë gjallë. Transmeton e Buhariu radiallahu anhu, thëtë se mirë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jekun. Ka thonë e Buhariu, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: La yazalu qalbu al-kabir shaban fitnatayn. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vazhdon zemra e një flokut tjetë e re në dy gjonë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fi hubbi dunya wa tulul amr. Ka thonë në dashuri, në dënjo edhe shpresë, më thonë shpresë gjonë. Edhe pse njëri mundet me arrit vitet shumëta, të 10-90 më shumë, zemra tina, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vazhdon tjetë e re, më thonë dashurin për dënjon dhe shpresën e gjotë. Një tjetër hadith që ka transmetuar Muslimi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qalbu shay'in shabun ala hubbi ithnatayn. Ka thonë zemra e një vjetrit është e re në dashurinë e dy gjonëve. Tulul hayat wa hubbul mal. Ka thonë dëshirës madhe për me jetu edhe dashurisë për pasurinë. Ka thonë një për djetarëve El Munawi rahimahullah, ka thonë që kanë zirët për këtje hadithit, ka thonë pse qysh kuptohet se dënë dënjon, dënë me jetu shumë, ka shpresë madhe dhe dënë pasuni, ka thonë për shkak se ka qef me jetu, me vazhdu dhe me thonë me qëndru në qëto gjonë. Kurse Kurtubiu rahimahullah ta'ala thët në këtë hadithet kirahat vë lëhirs ala tulil umr. Në për këti hadithi mësojnë se është urrejtne dhe me thonë mu kujdes që me jetu gjatë. Vë kethratul mal, dhe me thonë me bo pasuni shumë, me pos kujdesit madhe për me bo pasuni më dhe li ke lejse bil mahmud. Kjo nuk është me thonë dhe qka e përqishme në fejnë Allahu subhanu wa ta'ala. Djetarët kanë thonë, pse kanë thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka veçu këtu dy gjonë. Për shkak se gjoja më e dashtun e të birit Ademit është vetja e tij. Gjoja që më shumë të dën biri Ademit shëndetshmërisht është vetja e tij. E vetja e tij do të thonë gjen kënaqësi këtu dy gjonë. Domethënë nëse ka pasuni edhe dën me jetu gjatë.